Të bëj një pyetje që të plotësohet tabloja. Po dua përgjigje në me po o me jo. Çmendim ke për Ballkanin e hapur? Je po, je pro apo kundër? Kundër. Unë kam studiuar shkenca politike dhe në teori organizatat rajonale, jo, po shkurt e kam. Në teori po, organizatat rajonale. Po shpo funksionon kështu? Ah, ja, për të shpjegoj, ta shpjegoj. D'akord. Unë jam studiuar shkenca politike dhe në teori organizatat rajonale janë të mira sepse mundsojnë bashkëpunim. Gjithsesi, marr parasysh kontekstin që ekziston këtu dhe problematika mes Kosovës dhe Serbisë, në kushtet aktuale që i ofrohet Kosovës të futet atje është problematike. Nëse Kosovës i ofrohet aty të futet si shtet i pavarur dhe i barabart, duhet patjetër. Sepse Serbia e pranon Kosovën si shtet atëherë. Nëse Kosovës i kërkohet ndonjë hyrje tjetër në Ballkanin e Hapur, nuk duhet. Na ta dha përgjigje. E mora është. Nuk pëlqeu. Jo, jam i qartë. Plotësove tablon. Plotësove tablon. Plotësove tablon. Dishepull i shkëlqyer i profesorit dje. E kam në profesor. Klasi, shpresoj. Gjoxha profesor ke. Shpresoj. Shpresoj. I mrekullueshëm është jashtë zakonshëm. Tani, jo. Vetë se i pëlqen Brezovica dhe Skit. Po, jo, e është vetë të shuroj, e gabim. Urdhëra? Nuk e kemi prezent mes nesh tani, profesor. Jo, jo, jo. Po flas për Brezovicën e 98-s, unë 99-s tani. Brezovica i pëlqen vetëm surroj se atje ka ndërtime pa leje, siç e din ka një akt akuz për të. Po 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 them, po them për atë don kur s'kishte ndërtime pa leje, ishin kishte çdo gjë legjë. Ato janë zotri po brama ato janë gjëra thella për ju, sinqerisht. Urdhë? Mos ta kalojmë në personale tani. Se jemi në fund. Ah, të thella. Po jo më jo, shumë. Don bashkëpunimi nuk është fare gjë thellë don. Çfarë fare dukshme? Sot po takohen Kurti me Vuçiçin, e quan bashkëpunim ti këtë? Qartë, mora vesh. Jo. Mirë.